Tani edhe zyrtari Këshilli i Bashkimit Evropian ja ka zgjedhur edhe formalisht mandatin të dërguarit të posaçëm të BE-s për dialogun nëpërmjet Kosovës dhe Serbisë, Miroslav Lajçak, deri në janar të vitit 2025. Sipas BE-s, vazhdimi i mandatit të Lajçakut edhe për 5 muaj erdhi pasi Bashkimi Evropian dëshiron të sigurojë që në dialogun mes Kosovës dhe Serbisë të mos ketë vakum derisa pritet të emërohet pasardhësi tim. E këtë po e quajnë lajm të keq për Kosovën analisti dhe njohësi i zhvillimeve politike në vend nga Niçari. Vendimi disa muaj pasi Lajçak ishte emëruar ambasador nga muaj shtator në Zvicër, nga Këshilli i Ministrave të BE-s që ndërmjetësoi pro-serb Lajçak, ti vazhdohet zyrtarisht mandati si emisar dialogut mes Kosovës dhe Serbisë deri në fund të janarit të vitit 2025. Është vërtet lajm i keq për Kosovën, pasi vet Lajçak me qëndrimet e tij publike pro-serbisë e ka pamundësuar një sukses surprizshëm për paraprimin mes dy vendeve dialoguese Kosovë-Serbi, thot Qarri. Sipas tij Lajçak tashmë ka treguar hapur qasjen e tij pro-serbisë në dialog, prandaj vendimi i Këshillit të Ministrave të BE-s që Lajçaku ti vazhdohet mandati si emisar dialogut është vetëm vazhdimi i improvizimit dhe humbjes kohë në dialog, kur dihet botërisht që ndrimi i skajshëm i Lajçakut në procesin e deritanishëm dhe pozicioni i hapur i tij në favor të Serbisë, me presion të vazhdueshëm jo parimor dhe tepër të padrejtë ndaj Kosovës, shpreh Qarri.